Bravo, vajza, bravo, bravo, bukuria move. Vajza që na integrua Shqipërinë. Bukuria move. Edhe autori vazhdon, më mbrëmë përshëndetje. Përshëndetje gjithëve. Autori vazhdon. Tuk, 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 tuk. Shqyr që erdhi Behari, çelin lule trëndelin. Ma i bukur duke të fshati. E nisi me poezie, ka po të gjeshe, ajde të rima. Urdo? Kur vjen Behari, rima. A të tuaj. Se çfarë ndodh dërsa rrim? E po tash. No comment. Shati kot nga 500 vjet nuk vajti 1200 tash. E se rrinin shpesh me njëri. E bukur, bukur, bukur. Kështu që nuk e di nëse te nga këto zona po i thu, po i the tjetër, hajde të rrim, po më çfarë. Leva këtu. Me mua do të shkoj. O gjino, do o gjiton e bukur moj, haj të rrim dhe moj. Nëse. E po kështu. Ju e dini që ministri i punë, ja, më fal, i ky është si e ka se me këta grekët. Ish ministri i ekonomisë, Vafurakis. Si? Vafurakis. Varfanjakis e qoj Greqin. Nga Vafurakis, Varfanjakis. Do të bëhet një bienale, do më thuj ku do këndohen këngë polifonike. No. Dhe është pikërisht ky ish ministër që grupi ton polifonik atje i ka bërë këngën, këngën që do këndoj, këngën polifonike. Mami, mami sa bukur. Edhe kënga fletë për... Ja, ja, te kemi shkura ne. Kjo është Jona. Dago, kjo është Jona. Kjo ishte, kjo është bërë ku ka qenë edhe Janina Jona. Po nese. Ja, nese, bukur. Shiko, ideja është që ka bërë një këngë për malet, për këto. Pra, na morën detin e po na bëjnë këngë për malet. E kështu e kanë to me të futme. Ne të bëjmë këngë për malet, na jep edhe malet. Jo, jo, jo. Ë, pse çu do bëmë? Po kështu. Mbas 100 vjetësh të mja ky mali ka gjeni inë, mo, bukur. Kemi bërë këngë ne para 100 vjetëve. E ka bërë Vafurakis. Vafurakis. Sa mirë ja thuaj emrin minonun, se them dot. Do zoti ta ketë Vafurakis dhe nuk ja kanë futur kot. Se unë nuk lidhem shumë mirë me këto grekrit. Jo, nuk e ke mirë data. Nëse gjithsesi, për teksa është interesante vajza. Pa humbur kohë. Po flitet gjerë dhe gjatë. Madje edhe unë me kolegun tim kemi kohë nuk bie në një mendje për reformën e drejtësisë. Nuk jam dakord. Ky është me të tijat, unë jam me ato të mia. Kupton se cilin e të vetat. Ky është me të sajat, unë jam me të mia. Çe më kujton mua dhe ju reformën e drejtësisë? Sherp. Shamata. Gërvër. Po kush është? Tipiku i një sherri, domethënë. Njëri gozhdës, tjetri patkoj. Jo, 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 kush është? Si, më thënë që kur mendon një sherr kujton diçka që zihet me njëri tjetrin. Dy gjela. Ë? Dy gjela. Yes. Po ja, që gjela këto më. Ja, gje, më. Po gjeli menaxhon gjithë kotezi, po që gjela këto. Gjela më këto, po që gjeli. Ë? Dini mi pak gjeli, na e sodi sot. E falenderoj shumë atë që na e sodi. Po duket si ato si thotë ai shoku kalastrena. Dajm kalastren. Dini pak. Reforma në drejtësi. Reforma në drejtësi. Dhe po më nërhyve ma ati, qiko, zire jashtë të këtëm shumë, zire jashtë të Po reforma në drejtësi. Do flasë i bëllur e shtrydhet, edhe jo për reforma në drejtësi. Dëgjove më. Pa, pa. Po kështu për tu zënë janë nona këto? Nona më, jo, jo. Për të ratë, dakord, zdi kur dakord. A të gjove regjizohen që trash i gjuhon. Një, dy, tre, gale. Dilë mi nonë në zonë i otë original. Mi mbrëdhe për shëndetje, mirë jeni. Se në ngrive gjaku, unë thamë se ke kalu në berin. Atere, nese. Këto, këto, që sa popat janë Basha dhe Rama. Pa. Ko, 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 dëm të dyve edhe shpëtë njëri mirë. Kalastrejna për kajtë. Që keni me? Avash. Edhe ju të dini këzër ju e gjina të jeni që. Se dhe ju të dyja se Basha me Ramën jeni, gërë vërë me njërë jetër. I ke pa kur maro emisionit darkave, o që unë anot në i mirë të dyja të dhe. O, që ka. Edhe qonë kështë të. O, më rëplako. E, sot ishte dita e parlamentit, se anë plenare. Në fakt, i kam bërë be me kolegun tim që do t'i injorojë, nuk merrem më me ta. Por nuk mund të merrem sot me një gjë shumë të bukur, që tha ministri i mjedisit. Se sot po fliteshe për lepurin, për ariun, për ketrin. Moratorium i pyjeve. Po, që të mbrojmë. Ka gjëra interesante në fund fundit, kupton? Mirë, po. Për këtë ishin mbledh. Ë. Për pyjet, për pyjet. Edhe për çfarë folën ministri i mjedisit? Për çfarë folën? Dije, dije pak ministri i mjedisit. Me këtë adrenalin pranverore politike ku predominon dekriminalizimi, reforma ndrejtësi, ashashi, sfumi, shukriu, të flasësh për ketrin dhe për arion, dukur si kur si e më vëndin e duor. Me këtë adrenalin pranderore politike, ku predominon
dekriminalizimi, reforma drejtësi, ashashi, sfumi, shukriu, flasësh për Ketrin dhe për Arion, dukur sikur si jemi vendin e duhur. Pa mbaru e pupeja shukriut, nuk lëviz asgjë në këtë vend. Pa mbaru reforma drejtësi, është absurde dhe në këtë vend, edhe filloi duke qirë salla dhe ai vetë. Fjali e bugre me mënd, ishe shumë e bugre. Unë e përshëndes, ministrin e mjedisit. Pra, e kuptoni që kemi arruar të meremi me lepërin, me ariur. Urdo, më falë që nga të rova. Në fakt, në pjesën e tretë, ju kujtoj, do t'ju të tregoj se kemi arruar të meremi me vetë, me njëri tjetrin. Me njërës që janë nevoj, me njërës që kanë problem bugë në gojës për ditë. Në këtë vënd... Shke, mos u tërzo? Jo, jo, una! Mos më ikë në Gjermani, pikërisht tashi? Jo, jo. Klutem? Jo, tashi në ikësha, në ikëmi në ikëshu. Në Turqi, në Ispaj, ku ka detë po me. A ne nga dimër Gjermani. Po të vish prap keqen halas, e shtator, ku të vazhdu prap? Bukur, e këtemi dhe në pas pak, do t'jemi në Puk. O Leshi, po po, në spitalin e Pukës. E kujtohet kënga, o Samir me jetu në Puk? Po, nuk është më është. Telefononi në 022 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.